le të mbyllim syt dhe le të marim frym thell. Më dëgjon? Le të marim frym thell. Merë frym thell me bark. Merë frym thell dhe lëshoje frymën. Tani, do fillojmë të bëhemi më të pranishëm. Trupi juaj po relaksohet gjithmonë më shumë. Tani, vendos vëmendjen tek zemra jote dhe ndihuni të relaksuar gjithmonë më shumë me çdo frymë që merr. Dhe le të marrim frymë thellë, merr frymë thellë dhe lëshon frymën. Dhe ndjen se trupi relaksohet gjithmonë më shumë me çdo frymë që merr. Vendose vëmendjen tek zemra dhe ndjeje praninë e saj. Sa më shumë vendosim vendien dhe vëmendjen tonë tek zemra, ne ndjejmë praninë tonë brenda saj dhe e gjen veten në një hapësirë të bukur ndjenjash. Tani do futemi akoma më thellë, akoma më thellë në zemër. Do shkojmë në një vend në zemër ku ne jemi të sigurt dhe ku ne mësojmë dhe marrim informacione për jetën. Le të imagjinojmë se përpara nesh janë 10 shkallë që zbresin. Në fund të shkallëve është një derë e cila të çon në zemër, aty tek ai vend në zemër ku ne do mësojmë shumë rreth vetes tonë të vërtet. Tani fillo zbrit shkallët. Zbrit shkallën e 10, hidhe hapin dhe me çdo hap që hedh ndjeni gjithmonë e më shumë të relaksuar. Zbrit shkallën e 9, e ndjen se po futesh thellë e më thellë. Shkallë e 8, shih këmbët e tua se si zbresin. Çdo hap teksa ti futesh thellë e më thellë. Zbret shkallën e 7 dhe shtot shumë ndërgjegje për veten. Shkallë e 6, e 5, dhe çdo muskul relaksohet. Shkallë e 4, po futesh thellë më thellë në ndërgjegje. Shkallë e 3, tani po kalon akoma më thellë. Shkallë e 2, thellë më thellë. Shkallë e parë, tani e thellë në zemër. Aty je i sigurt dhe i mbrojtur. Aty je. Aty je përpara derës dhe me dorën tënde kape dorezën dhe hape derën. Do numërojmë nga 3 shenjë në 1 dhe në 1 ti do futesh aty. 3, 2, i dhe hapin, 1. Tani je brenda në dhomën më të thellë të zemrës. Aty është qetësi e plotë. Po mund të ketë pak muzikë. Pa aty ne jemi të sigurt. Zakonisht është ngrohtë. Ajo çfarë bëjmë në fillim është të kërkojmë të bëhet dritë. Dhe dritë bëhet. Ajo mund të vijë direkt ose si një agim i bukur. Dhe ti mund të shohësh se ku je. Aty do ndjesh se ka vibracionet bukura rreth rrotull. Ato kanë ekzistuar dhe do ekzistojnë gjithmonë. Aty jemi më të lidhur me frymën tonë. Jemi më të lidhur me atë çfarë jemi. Kur shohim rreth rrotull, aty zakonisht ka ujë. Mund të shohësh si një liqen, një liqen i bukur dhe i madh. Dhe rreth rrotull gjelbrim, pemë,
dhe lule të bukura. Ndjej atmosferën, imagjinoj ngjyrat, ato bëhen më të ndritshme, edhe më të ndritshme. Potinguit, muzikë, çfarë dëgjon? Mund të dëgjojmë muzikën e zogjve. Imagjino ti sërimat e tyre. Imagjino që ato vinë edhe më afër teje. Ushtoj vëmendje këtij parku. Liqeni të bukur. Merr frymë ajrin e pastër. Dhe ndjehuni gjithmonë më të relaksuar. Aty, buz liqenit, është një kolltuk. Aty mund të shkojmë të ulemi. Ky kolltuk, ashtu si gjithë vendi aty, ka një vibracion dhe një energji shumë të lartë. Dhe ndjejmë direkt sa po ulemi aty. Tani ti afër dhe ulesh, dhe sa po ulesh e ndjen një energji shumë të madhe që të vjen nga ky kolltuk. Ndjeje se si të mbështjell komplet. Ndjeje energjinë që rritet dhe rritet. Ndjeje dritën se si depërton krejt në trupin tënd dhe krejt gjithë qelizat e trupit tënd. Aty në këtë kolltuk ti merr një fuqi të madhe, një fuqi që nuk e kishe ndier kur më parë, një fuqi që është aty për ty, që t'jep forcë. Aty merr një energji të lartë dhe një fuqi që shkon për te gjithçkaje. Aty e kupton se çdo gjë është aty për ty. Dhe ti tani mund të vështrosh nga i pozicion më i lartë. Aty, ulur te ka i kolltuk. Shë ambientin rreth teje dhe observon dhe vështron nga një pozicion neutral, as pozitiv, as negativ. Vëre tani se aty ka familje, po luaj në bar, aty ka kafsh. Mund të ndjesh në trupin tënd rrezet e ngrohta të diellit. Dhe vështron ambientin. Vështron njerëzit që kalojnë afër. Dhe teksa njerëzit ecin përballë teje. Ndonjë mund të ketë edhe një qenë me vete. Edhe e shohim se si ata kalojnë përpara nesh. Pastaj shohim një familje. Mami, babi dhe dy fëmijë. I shohim se si kalojnë aty. Dhe ne jemi të aftë ta vështrojmë çdo gjë nga një pozicion neutral. Nuk i gjykojmë gjërat, ato nuk janë as të mira, as këqija, as pozitive, as negative. Ato thjesht ekzistojnë. Çfarë sheh tjetër në park? Tani, teksa sheh njerëzit të kalojnë përballë, i sheh nga një pozicion neutral. Njësoj, si të shohim një njeri që kalon rastësisht, ashtu do shohim edhe mendimet tona. Teksa kalojnë rastësisht, kalojnë dhe ikin. Ne e dim se po pam dikë të na kaloj. Ne nuk e ndjekim atë nga mbrapa. Ne nuk identifikohemi me atë person. Ai nuk jemi ne. Ai thjesht po kalon aty. Ne jemi ulur në kolltuk. Ai ka rrugën e vet. Nuk kemi pse ta ndjekim. Kupto se çdo gjë në jetë, çdo mendim që ke, mund të fillosh ta vështrosh nga ky pozicion neutral. As pozitiv, as negativ. Dhe lejoje të kaloj, mos e ndiq. Tani jeni të aftë që ti lejoni mendimet tuaja të kalojnë, ashtu si që lejojmë njerëzit të kalojnë. Shihe veten në këta aftësi të re. Këta aftësi ti e ke pasur gjithmonë, po tani ne jemi më të ndërgjegjshëm. Ne e dim që tani e kemi këta aftësi. Ti vëzhgojmë gjërat, se si ndodhin në jetën tonë, ti vëzhgojmë mendimet, nga një pozicion neutral.
sepse Zoti na ngriti lart në këtë vend neutral. Dhe tani merr vendimin. Vendos që në çdo moment të jetës tënde ti do t'i vëzhgosh këto mendime nga ky vend neutral. Nga ky koltuk mbrojtës. Në momentin që bëheni të vetëdijshëm për mendimet tuaja, është momenti kur ju merrni fuqinë tuaj mbrapsht. Është momenti kur bëhesh i pranishëm. Tani është momenti, merr vendimin. Nga ky moment ti je një njeri i ri. Sepse tani je ti që je i vetëdijshëm për mendimet e tua. Ti tani je i vetëdijshëm për mënyrën se si ti reagon ndaj ngjarjeve në jetën tënde, ndaj mendimeve. Tani ti je i vetëdijshëm që ka aftësinë ti vëzhgosh mendimet e tua nga një vend neutral. Tani mund të marrësh vendimin që ta kapësh veten kur mendja reagon, edhe thjesht ta vëzhgosh nga ky vend neutral. Merr vendimin që ti nga ky moment e tutje je i aftë ti vëzhgosh gjërat dhe ti lejosh të kalojnë. Nga ky moment ti do jetosh i lirë dhe në jetën tënde do kesh gjithmonë më shumë liri. Tani jemi më të fortë dhe më të lidhur me zemrën se më parë kur e nisëm këtë meditim. Tani do rikthehemi plotësisht ndërgjegjshëm. Do ndjejmë më shumë dashuri në zemër dhe e dim se nga ky moment çdo gjë është më e qartë për ne dhe ne mund të zgjedhim. Tani mund të hapni sytë.